e bëre sot vaksinën, do duhen rreth 2 javë. Ne e dim se sa është efekti vaksinës. Është rreth 2 javë, do thot vala, do vazhdoj, do kaloj. Gjëra duhen bërë përpara. Mirë, po ka një të drejtë nga ky pikpamje institucioni, që ai meraku, edhe ajo, le të themi, kujdesi më i shumtë, ndodh kur rriten rastet. Dhe faktikisht janë rritjet rasteve, atëherë automatikisht disa njerëz mund të mendojnë ta bëjnë. Idealisht do kishte qenë që fushatat masive të vaksinimit mos bëhet kur ka një qarkullim masiv të virusit. Ne aktualisht jemi në një situatë masive të virusit. Megjithatë, unë ngul kam shumë, kemi dy imunitete, ju e pat edhe Fauci e ka ndruar atë pllakën që kishte përpara që imuniteti natyror e mohonte, tani thotë jo, është imuniteti natyror dhe imuniteti dhënë nga vaksina. Ne duhet bëjmë studime më të mirëfillta, mos t'i vendosim gjithë njerëzit në të njëjtën kategori, patjetër ka shumë njerëz që kanë nevojë për dozën e tretë, por jo të gjithë njerëzit, dhe kjo ka të bëjë me moshën, kjo ka të bëjë me smundjet, kjo ka të bëjë me historikun, a e ka kaluar smundjen përpara, sepse ju besoni keni ndjekur gjatë javës kaluar që burime mediatike, pra u dhanë media, nga shërbimi infektiv, deklaruan që të gjithë shtruarit spital janë njerëz që nuk e kanë kaluar asnjëherë smundjen, pra e kanë këtë për herë të parë. Kjo është shumë e qartë, atëherë që neve duhet të fillojmë ta individualizojmë këtë këshill, edhe sepse mos harrojmë, është dhe një kosto publike. Pra, shkojmë të bëjmë fushata dhe të vaksinojmë njerëz që mund mos kenë nevojë, ka bëjë dhe me një shpenzim që mund të ishte fare mirë i orientuar drejt gjërave më emergjente që mund të kemi në këtë drejtim. Për shembull, blerja ilaçeve. Okay. Sepse kemi një vit që kemi Paxlovid, Molnupiravir të miratuar për Covidin, efektive, shumë efektive, ne nuk i kemi. Kështu që duhet, në qofë se ne jemi në kundrejt një virusit, duhet punojmë në secilin aspekt për tyre, jo vetëm njëri aspekt edhe duket sikur vetëm kjo ekziston. Jo, ekziston edhe tjerë, por janë lënë në hijet. Në shartë. Mirë, zotë Alimehmeti, ne të falenderojmë shumë për gjitha sqarimet, sa i datë situatës pyetjeve tona, edhe për shtimin e numrit, por edhe për ato çfarë këshilluan Komiteti Teknik i Ekspertëve. Faleminderit. Faleminderit, dhe rëndësishme është kuptojmë që nuk jemi në situata paniku apo alarmi.